Kryetar, duke nisur me një falënderim për ju që keni ardhur sot në një moment në fakt jo të natyrshëm dhe të vështirë për Partinë Demokratike dhe opozitën. Vetëm 24 orë pasi kemi përcjellë një prej djemve më të mirë Tiranës në banesën e fundit, Gerti Bogdanin, një mik, një shok, një opozitar, një djalë 24 karaç, qytetar Tiranës, një pasardhës, një familje fisnike, një djalë i shkëlqyrit Tiranës, ju sërish keni gjetur forcën për të mbledhur dhe për të vazhduar kauzën e opozitës, Partisë Demokratike, por dhe të vetë të ndjerit Gertit, për një qytet të çliruar nga korrupsioni, nga babzia e betonit, nga babzia e hajdutrisë dhe makutrisë që e ka futur Erjon Veliaj. Hajduti, shumë e vërtet. Për të vijuar me hajdutin, dhe për të vijuar me fjalën e Klevisit, përmendi Klevisi pak më parë, mediat e blera dhe të paguara nga incineratori i Tiranës, që çdo ditë godasin, hedhin balë mbi opozitën, godasin qytetarët që mendojnë ndryshe nga qeveria, godasin opozitarët që flasin për korrupsionin e qeverisë, ndërkohë shesin lajme se sa i bukur është incineratori i Tiranës që nuk ekziston. Sa të mirë janë drejtorët e PSD-s që kanë vjedhur 100% fondet publike, sa i mirë është Erjon Veliaj që deri tani ka vjedhur të paktën 180 milion euro me dy afera incineratorin dhe PSD-n, dhe sa të mirë janë ndërkombëtarët që janë këtu. Po letë ju kthej në vëmendje një ndërkombëtar, vetëm me një ndërkombëtar po merren. Ai quhet Carlo Bolino, se ndërkombëtar është edhe ky. Po ndërkombëtar që nuk e di, a është ndërkombëtar, a është italian apo është tiron si vjetër? Se çuditërisht Carlo Bolino ka dalë pronari 4000 metrave katror truan mes Tiranës ke familja Begeja. I njëjti Carlo Bolino që nga mëngjesi ndar godet familjen Begeja, godet ja marr për Maltezin, pasardhës i kësaj familje, pse ka marr 400 metra katror truall që i takonte familjes tij. Tash ky është ndërkombëtar, ky është italian apo ky është tironës i vjetër? Carlo Bolino. Ta dim, që është? Ky njeri që ka mentalitet komunisti, që godet familjet pronare pëse janë kompensuar me pronë e tyre, dhe nuk janë ishë pronarmur, janë pronar, janë familjet nderuara. Dhe sot që ne flasim, në ditën e 262 mos gaboj, kryetari i opozitës, doktor Berisha, vion që ndroj në rreth shpije, pa fakte, pa prova, pa akus, me një akt akus të turpshme, 500 faqe, me një roman fiction të shkruar nga vete Dirama, nga faqja fundit, nga faqja parë në faqet fundit, me një akuzë në cilën personi përgjegjës në fakt është Rama, që ka ndruar destinacion në truallit të kompleksi Partizani, por në arrest mbahet Berisha, ky është paradoksi më i madh, dhe këto janë ndërkombëtarët që i lavdrojnë këto prokurorët e spakut, që bëjnë këto akte turpshme, që në të njëjtën kohë këta prokuror janë peng. A mos vallë ju prokurorët spakut, ju mban peng Erjon Veliaj me dosjen e prokurorit Vlorës, me përgjimet që janë në dosjen e prokurorit Vlorës. A mos vallë ju keni dhënë vendim gjykate mos publikohet kjo dosje, se në atë dosje dalin emra gjyqtarësh, emra prokurorësh, dalin emra ministrash, ish ministrash, të përfshirë kryeput në krim të organizuar, trafik droge dhe korrupsion. A mos është kjo arma më e fortë që sot Erjon Veliaj ka mbi spakun? Mbi spakun që ta dini, që zbashku me të gjitha prokuroritë e rrethëve dhe Tiranës, në 4 vitet e fundit janë paguar me rroga 100 milion euro nga taksa tona. Pra, këta prokurorët që duhet luftojnë krimin dhe korrupsionin, kanë marrë në 4 vjet 100 milion euro të gjithë bashku, paga, shpërblime, dieta e tjerë e tjerë, dhe ndërko të vetme ndetyrë që kanë kryer është porosia politike për të goditur opozitën, për të godit kreu në opozitës, për të arrestuar opozitar, për të goditur këdo që mendon ndryshe nga qeveria. Po si mundet, Dritan Premçi, prokurori i dosjes incineratorit Tiranës, e kanë hetim për mbi 4 vite këtë dosje, si mundet të mos shoh firmën e Erjon Veliajt në dokumentin e 27 marsit të 2017-ës,
që në shkeljet ligjit përveç qeverisjen vendore ka marrë kompetencat e këshillit bashkjak, i ka hapur rrugë koncesionit 30 vjeçar të inceneratorit Tiranë. Si mundet nuk e shekë? Si ka mundësi nuk e kupton? Është firma Erion Veliet aty, është vula e bashkisë Tiranë aty. Pa vendim këshilli bashkjak. Që ta kuptoni, edhe për një bonus qiraje, edhe për një ndihmë ekonomike, dhe për një qindar që shpenzohet nga bashkia e Tiranës, vendimarrja për angazhim financiar merret nga këshilli bashkjak. Kurse për koncesionin 30 vjeçar të inceneratorit Tiranës, pasi u refuzua 4 herë, 2 herë nga ish-ministri i financave Shkëlqim Cani, 2 herë nga ministri i financave Arben Ametaj, e firmos Erion Veliaj vetë me firmën e tij dhe me vulën e bashkisë, edhe në emër të 5 bashkive të qarku Tiranë, pra Erion Veliaj na u bë kryetari 5 bashkive, dhe spaku nuk e shef. Klodi Ambrao nuk e shef që 5D-ja është tabi elektorali Erion Veliajt, dhe nuk shef as porosit që i le gjykata apelit posaçëm, që i thotë ore ke aktet e tua, rezulton një foto e Erion Veliajt me administratorin e 5D-s, prestanomen Nestor Muhamedllari, me dy drejtorë tjerë bashkie duke inspektuar hotelin dhe punimet e hotelit në Durrës. Po si ka mundësi nuk e shek Klodi Ambrao këtë? Apo mos vallë ndërtuesi i 7 kateve pa leje, Armando Lilo? A mos vallë Armando Lilo për cilin Erion Veliaj dhe Fatmir Xhafa shëmbën ish policin bashkjake dhe repartin e uzinës mekanike për ndërtuar ai disa kulla? Ka drejt kur thotë që e ka mbyllë ai këtë çështje. Flitet që janë paguar 3 milion euro për të shpëtuar Veliajn, po drejtorëve s'kemi që bëjmë, do rrinë aty. Ta mbyllin gojën se do bëjnë sa milion euro, do dalin pas një viti, dy vjetësh, në regull janë me logaritë. A e kuptoni për qatë drejtësi e flasim sot në Shqipëri? Kjo është skandalose, jo pa drejtësi. Kjo është e pa dëgjuar në asë një vënd normal të botës, asë në Afrikë qëndrore. Nuk ka raste tila. Standard të dyfis si ky nuk kemi parë dhe dëgjuar në asnjë vend botës. Ndaj, të dashur qytetar, pas pak do lexoni në mediat e paguara nga inceneratori i Tiranës që dështoi sërish protesta opozitës, që ishin kaq protestues apo aq protestues dhe që inceneratori është shumë i bukur, punon dhe po i djeg plerat, e ndërkohë ne do vijojmë të jetojmë pon këtë qytet, me po këtë ajër të ndotur, me po këtë trafik të tmerrshëm, me po buxhetin e Tiranës që është 1 milion euro në ditë dhe që vidhet nga kreu i grupit strukturuar kriminal 5D Erion Veliaj, dhe do shohim për ditë propagandën që fajin e ka Saliu pse vjedh Veliaj me inceneratorin, fajin e ka Saliu pse 5D-ja janë bandë kriminale, fajin e ka opozita pse vjedh Edi Rama, fajin e ka opozita, Partia Demokratike, pse vjedhin ministrat e Edi Ramës. Kjo është e turpshme. Unë nuk e di a kanë fëmi, a kanë familje, a kanë të afërm njerëzit që posedojnë këto media, gazetarët që dalin çdo mbrëmje për të hedhur balt mbi opozitën, po kjo është e pafalqme. Kjo nuk është as pak sjellje, jo gazetari, jo, por as një qytetari me standardet më të ulta. Ky është një absurditet në cilin ne po jetojmë dhe pak nga pak një pjesë kanë vendosur bëhen palë dhe me të keqen. Por unë ftoj çdo qytetar të vi dhe t'i bashkohet këtij aksioni që nuk bëhet për PD-n, bëhet për Tiranën, bëhet për Shqipërinë, bëhet për djathtë të majtë me parti e pa parti. Ato paratë që na vjedhin, na i vjedhin një lloj. Taksat i paguajmë gjithë një lloj. Erion Veliaj i vjedh një lloj si demokratët edhe socialistët. Dua të them dhe diçka. Dua ta ndaj dhe socialistin e ndershëm nga rilindasi i 2013-ës. Nuk kanë lidhje socialistët e ndershëm, nuk kanë lidhje punojësit e ndershëm të bashkisë Tiranë që marin rogën çdo muaj dhe ushqejnë familjen. Nuk kanë lidhje ata që me pagën e tyre dhe me punën e ndershme ushqejnë fëmijët e tyre. Këtu ka lidhje korrupsioni, këtu ka lidhje modeli që promovoi Edi Rama pas 2013-ës. Këtu ka lidhje shpreha famshme të mblidhen gjithë qelësirat bashkë për të rëzu Partinë Demokratike në 2013-ën. Këtu ka lidhje fakti që për herë të parë pas 2013-ës një shtet europian si Shqipëria, se jemi në Europë, në zemër të Europës, geografikisht, po me standarde jemi në zemër të Afrikës,
Këtu ka lidhje fakti që ne kaluam një ligj për dekriminalizimin, pse? Se Edi Rama futi bandit, hajdut, trafikant, përdhunues në grup, vrasës, i futi në parlament, i bëri ministra, i bëri kryetar bashkie, i bëri drejtues të administratës publike, dhe kjo është e padigjuar. Dhe çfarë dëgjojmë në media? Fajne ka opozita, fajne ka PD-ja, fajne kanë ata që mendojnë ndryshe nga këta. Unë dashur qytetar nuk dua të zgjatem më shumë, sepse kjo protestë sot është një protestë simbolike për shkak edhe të situatës aktuale në Partinë Demokratike, me humbjen e një prezidentëve më të mirë të qytetit. Por ju ftoj që ta intensifikojmë ashtu si e tha dhe Klevisi, që ndresën tonë jo vetëm me fjalë, por me akte. Javën tjetër ne do të mblidhemi ditën e mërkurë në orën 11, sepse kemi vendosur të respektojmë edhe gjithë besimtarët musliman që na kanë kërkuar ta zhvendosim protestën nga e premtja, për shkak se kanë nevojë të shkojnë në xhami dhe respektojmë kërkesën e tyre. Ne do të mblidhemi të mërkurën në protestën e 27 për të thënë ato të vërteta që nuk i dëgjoni asnjëherë në mediat e paguara nga inceneratori i Tiranës, në mediat që paguhen vetëm për të hedhur balt mbi qytetarët, mbi demokratët, mbi opozitarët dhe për të hedhur hi sy qytetarëve. Ne do të mblidhemi javën tjetër për të vijuar një protest maraton dhe të pashëmbullt, e cila për 27 javë në radh, për mbi 7 muaj, vijon të mbahet para jo Bashkisë Tiranë, por selisë qendrore, të inceneratorit Tiranë, të 5D-s dhe të hotelit Labrisa ndërmi, ku nga këtu merren vendime, çohen dokumenta, çohen emaile për një hotel që është ai ndërtuar pa leje nga drejtori i Bashkisë Tiranë në dërmi. Kjo mënyrë vjedhje që ka instaluar Erjon Veliaj në Bashkinë e Tiranës është e pashëmbullt në botë. Është rast studimor, shkencor, se si vjedhet nga administrata publike. Dhe çfarë bën Altin Dumani? Thjesht e quan krim intelektual, i ka vënë titullin intelektual këtyre hajdutëve dhe vijon të godas opozitën. Ne nuk mund të vazhdojmë më kështu, dashur miq. Ndaj, faleminderit që keni ardhur sot e ju ftoj të mërkurën të vijojmë betejën tonë për ta çliruar këtë bashki, këtë godinë nga një krye hajdut i cili është kapur me thojnë paskarrikes kryetarit, me shantazhin ndaj prokurorëve të Spakut për të mbijetuar e për të kaluar edhe një ditë më shumë. Por ne nuk të rishemi. Fitore!